Kjo video mundsohet nga In-House Decor. Mishtë Morgan Sport, futbolin Europian ka përcaktuar tashmë skuadrat më të mira për këtë edicion 2020-2021, duke filluar nga Champions Liga, ku janë përcaktuar 4 skuadrat që do të luajnë mes tyre, për të vendosur më pas se cila do të jenë edhe ato të dyja që do të luajnë në finalen e madhe të Stambollit më 29 maj. Ndryshe nga vjet nuk ka më asnjë skuadër gjermane dhe bie në sy sidomos mungesa e Bayernit, kampion e Europës në fuqi, që nuk ja doli kështu të mbrojë dot titullin, arritjet të cilës ja ka dalë vetëm Real Madridit në vitet 2017-2018. Bavarezët në fakt arritën të fitojnë në Francë me rezultatin 1-0 përballë Paris Saint-Germainit, por kjo nuk ishte e mjaftueshme për të kaluar më tej, për shkak të humbjes së pasuar në takimin e parë në fushën e vet. Gjithsesi duhet thënë se në radhët e bavarezëve ndikuan jo pak mungesat në sulm të Lewandowskit dhe Gnabrit, pa haruar dhe atë të mesfushorit Goretzka, që ka qenë gjithmonë një element i rëndësishëm për skuadrën e FIK. Por nuk mund të mohohen as meritat e parizienve, të cilët vërtet nuk shënuan në takimin e kthimit, por veçanërisht me Neymar goditën 3 shtylla në arkun e 5 minutave. Kështu francezët e shohin veten për herën e dytë radhazi në gjysmëfinalet e Champions League-s, ndërkohë që kurioz është fakti që në 11 paraqitjet e tyre të mëparshme në edicionet e Champions League, ja kishin dalë mban vetëm një herë. Nuk ka asnjë skuadër gjermane, por duket se është rikthyer sërish dominimi i futbollit anglez, ashtu siç ndodhte 2 vite më parë me Tottenham dhe Liverpoolin, që madje arritën të shkonin deri në finale. Duket se këtë radhë është City që ka stofin e favoritit dhe do ndeshet pikërisht me Paris Saint-Germainin, atë që konsiderohet si sfida e sheikëve të miliardave. Por për te investimeve që kanë bërë dy klubet për të përforcuar skuadrën në vitet e fundit, duhet thënë se këto të dyja janë dhe ato që kanë yjet e momentit dhe lojtarët më të cilësor në radhët e tyre. Nëse dihet tashmë vlera e Neymar apo Mbappé në radhët e Paris Saint-Germainit, nga ana tjetër nuk mund të lihen pa përmendur De Bruyne apo dhe një lojtar i talentuar si Foden, i cili u bë vendimtar me dy golat e tij pikërisht në çeri finale përballë Borussia së Dortmundit. Mesmëshori anglez u bë i dyti që në një moshë më të vogël se 21 vjeç arrin të shënojë 2 herë në një fazë me eliminim direkt të Champions League-s, që pas Mbappé, i cili e realizonte diçka të tillë në vitin 2017, atëherë kur ishte vetëm 18 vjeç. Kështu tashmë Mbappé dhe Foden gjenë si kundërshtar njëri tjetrit në sfidën e parë që do të luhet të mërkurën e 28 prillit, ndërsa kthimi më pas në City of Lights të Manchesterit. Duke mbetur tek talentet, nuk mund të lihet pa përmendur paraqitja e mirë që bëri Borussia Dortmundit, dhe veçanërisht Jude Bellingham, anglezi që në moshën 17 vjeç e 289 ditë u bë me i riu që arrin 10 aktivizime në Champions League, por më tepër që me golin që shënoi në sfidën e kthimit të çeri finales, u bë dhe i dyti me i ri që arrin të shënoi një gol në fazën me eliminim direkt të kompeticionit më madhor evropian. Çifti tjetër gjysmëfinalist është ai midis Realit dhe Chelsea-t. Madrilenët eliminuan pikërisht Liverpoolin, që nuk ishte jaftë për të realizuar përmbysjen ashtu siç kishte ndodhur disa vite më parë pikërisht me Barcelonën. Kjo edhe për merit Los Blancos dhe sidomos të Zidane, që e vendosi skuadrën e tij shumë mirë në mbrojtje, pavarësisht mungesave të Varane apo dhe Sergio Ramos, të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, por mbi gjitha mund thuhet se Zidane është ai që di se si ta dërgojë këtë skuadër në nivelet e veta më të larta, gjë që e tregon edhe fakti që trajneri francez në 11 nga 12 raste që ka pasur ka arritur të kualifikojë këtë skuadër në ndeshjet e fazës me eliminim direkt të Champions League-s. Nga ana tjetër kemi një Chelsea që pavarësisht humbjes 0-1 në ndeshjen e kthimit përball Portos, duke mos arritur do të bëjë asgjë kundrejt një perle të tarimit të Portos, gjithsesi arriti të kualifikohet për herë të 8 në gjysmëfinalet e kompeticionit më madhor evropian, gjë që është një rekord sa i takon në skuadrave angleze. Për të përmendur këtu është edhe fakti që duke u kthyer pak tek City, për herë të 8 dhe Guardiola ka arritur në një fazë të tillë të Champions League-s, duke barazuar rekordin që mbahej nga Mourinho. Tashmë Chelsea dhe Manchester City duket sikur kanë në dorë fatet e futbollit anglez në Champions League, dhe me siguri të dyja këto skuadra do të kërkojnë që të arrijnë deri në aktin final të këtij kompeticioni. Kujtojmë që për Chelsea do të ishte hera e tretë që arrin deri në një pikë të tillë, për City në e Guardiolës do të ishte hera e parë, ndërkohë që trajneri spanjoll nuk e fiton në Champions League-ën që prej vitit 2011. Pra 10 vjet shtrepsi për atë që konsiderohet si një nga trajnerët më të suksesshëm të futbollit evropian. Kalojmë tek Europa League, aty ku ka sërish dy skuadra angleze që kanë arritur deri në gjysmëfinale, dhe bëhet fjalë për Manchester United dhe Arsenalin. Manchester United që do ndeshet
pikërisht me italianët e Romës në atë që konsiderohet si rikthimi një sfide të 2007-s në Champions League, aty ku Verde Kuq u shpartalluan 7-1 nga Djathtë e Kuq. Gjithsesi, duket e vështirë që të përsëritet një gjë e tillë, por skuadra e Fonsecas me siguri do të kërkojë të marrë të paktën kualifikimin për në finale, çka do ta shlyente sa të paktën atë që ndodhi përpara 14 vjetësh. Në anën tjetër, Arsenali do të gjejë një njohje të vjetër, pikërisht Unai Emery, i cili pas eksperiencës jo të mirë të kaluar në krye të top çimve, tashmë drejton në Villarrealin, që mund quhet se mban lart të ndjerjen e skuadrave spanjolle në Europa League. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like dhe subscribe të poshtë.